Analisti Skënder Minxhozi duke komentuar fushatën elektorale që po bëjnë partitë politike në vend në kuadër të zgjedhjeve lokale të 14 majit, shprehur se gara për qytetin e Shkodrës mund të ketë surpriza. Ai thotë se Sali Berisha nuk do ta ketë lehtë garën në këtë qytet dhe për këtë solli në vëmendje dy element përcaktues: humbjen e mbështetjes nga partia e Lirisë dhe futja në garë Benet Becit, një emër i cili sipas Minxhozit është një aset menaxherial që është krijuar në qeverinë Berisha dhe në këtë kuadër mund të marrë shumë vota nga e djathta. Minxhozi shton se gara në kryeqendrën e veriut është e hedhshme dhe këtë gjë e tregojnë edhe sondazhet që kryen. Në Bashkinë e Shkodrës ka probleme dukshëm se sa një kandidat i Ali Bejaj, të cilin do ta kontrollonte lehtësisht. Berisha në Shkodrë ka humbur kraun e ish-LSI-s. Berisha ka një faktor që quhet Tom Doshi, i cili është konsoliduar me kalimin e viteve dhe është provuar se është një faktor i qëndrueshëm në terren dhe mbi të gjitha. Berisha ka një problem të madh në Shkodrë që quhet Benet Beci, të cilin do ta ketë të vështirë ta sulmoj, sepse është një aset menaxherial i krijuar nga qeveria Berisha dhe që ka punuar dhe me qeverinë socialiste. Benet Beci është një investim që kalon lojrat politike brenda të djathtës apo nëse doni ju edhe mes të djathtës dhe të majtës. Është një aset që shtrihet dhe që fillon nga e majta dhe futet thellë në territoret e së djathtës, po krijohet një gare hedhshme në Shkodër dhe siç e thon sondazhet, që gara do jetë milimetrike dhe kjo është një herë e parë për këtë qytet dhe këtë bashki, siç ju e dini që nuk ka fituar asnjë kandidat i majt në këto 32 vite, thot ndër të tjera Minxhozi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.